Mirëmëngjes. Përshëndetje, zoti Bumçi. E dim që na dëgjonë, ne po kemi një vështirësi të vogël për t'ju dëgjuar, edhe një zoti Bumçi, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Atëherë, zoti Bumçi, na bëni Faleminderit për ftesën. Një pasqyrë të situatës së fundit në Partinë Demokratike në lidhje me listat për deputet dhe gjithë problematikën tjetër. Po, ky është një proces i ri, pa tjetër që për herë ka pas një proces për saktimin e deputetëve, që ka përfshirë propozime dhe vendimarrjen e kryesisë Partisë Demokratike në fund. Po, kësaj radhe duhet pranuar që është një proces me etapa të mirë përcaktuara, i formalizuar. Është hera e parë që Partia Demokratike përfshihet në një proces të tillë, ku nga antarësia deri te komisioni tashmë i njohur për vlerësimin e kandidaturave që përbëhet nga Zoti Nishani, Zoti Mustafaj, Ruli, Zoti Marku dhe zonja dhe profesoresha e nderuar, janë tashmë një risi për të bërë vlerësimin e mira kandidaturave. Patjetër nuk kanë fjalën e fundit. Antarësia është përfshirë në një proces ku përjashtohen kandidaturat që kanë më pak mbështetje. Nuk është zgjedhur gara mes kandidaturave, pra ata që marrin më shumë mbështetje kalojnë. Është zgjedhur një mënyrë tjetër ku kandidaturat që marrin 20% vot negative përjashtohen nga gara. Ky është procesi që po ndodh aktualisht. Dhe në fund, kryesia, edhe Këshilli Kombëtar me një votë unanime, por kryesia ka vendimarrjen përfundimtare për të përzgjedhur kandidaturat. Pra kemi një proces shumë më të rregullt, më transparent, Qartë. ku përfshihen propozimet, votimi, Qartë. por edhe përzgjedhja nga një Dhe jeni përpikur të jepni. komisioni me njerëz me emër që Sigurisht, sigurisht. kanë që gëzojnë respektin e demokratëve, po dhe të qytetarëve, Patjetër, zoti dhe Bumçi, besoj çështja është që e dalloj që jeni është përpjekur të çështja e jepni një parë. Çështja e vlerë parë nuk votës së tjetër demokratëve brenda se për çështje brenda. që duhen korrigjojnë E në qartë. proceset e mëtejshme, por është një hap i pozitiv. E qartë, e dalloj që jeni përpjekur të jepni një vlerë votës së demokratëve në radhët tuaja brenda për brenda. Çështja është a do të ketë vlerë vota jo vetëm e demokratëve, por e qytetarëve shqiptar në zgjedhjet e 25 prillit, ndërkohë që nuk keni ende një formulë dhe një fletë votimi të konsoliduar tani më. Unë e kuptoj, pyetja juaj lidhet me listat e hapura. Jo të mos dëshmërisht me Pra, gjithë fakti situatën e që... këshillit politik. Po. Atëhere, pavarësisht, ne jemi për lista 100% hapura. Por, qytetarët do kenë në fletën e votimit po Elis. Do kenë fletën e votimit Zotin Rama, i cili duhet marri dhe do marri një vot popullore ndëshkuese për qeverisjen më të dobët, më të mbrapsht, për qeverisjen që i ka dëmtuar rënd qytetarët e këtij vendi, te buka e gojës, te drejtat themelore, siç është shtëpia, të kesh një biznes të vogël, mos të vinë të të bezdisin tatimorët me gjoba, t'ja bëj jetën e pajetueshme qytetarëve që sot renditen si irakenët, si afganët për largimin masiv nga vendi i tyre. Pra, qytetarët kanë listë për ministrin aktual dhe kanë gjithashtu Partinë Demokratike, kryetarin e saj Zotin Basha, kandidatin për kryeministër, kanë opozitën e bashkuar. Pavarësisht se deri tani dhe siç duket, Zoti Rama nuk ka ndërmend të hap listat, emri i tij është në listë dhe qytetarët do votojnë masivisht kundër kësaj qeverie që i ka rënuar, i ka kthyer mbrapa, ka shkatruar ekonomitë e tyre. Ju keni drejt kur përmendni Këshillin Politik, është
e pa precedent, Shqipëria ka pas probleme në tranzicionin e saj, po duhet përmendur që reformat zgjedhore janë kryer me konsensus. Në vitin 2001-2005, kur qeverisi ishin socialistët, u kryen disa reforma zgjedhore, sistemi ndryshoi nga dy raunde me një raund, ndryshim thelbësor për sistemet zgjedhore, dhe reforma tjera që bën të mundur ndryshimin e klimës politike në vend. Në vitin 2008, 2005, 2009, pra në vitin 2008, u ndryshua sistemi zgjedhor nga majoritar me korrektim proporcional në proporcional rajonal, që kemi aktualisht. Të gjitha këto janë bërë me konsensus. Është hera parë, gjatë tyre 7 viteve me qeverisin Edi Ramës, që nuk ka reformë zgjedhore, por nuk qëndrojmë ku ishim, kemi shkuar mbrapa, kemi ndryshime të njëanshme që dëmtojnë procesin zgjedhor dhe janë antikushtetuese. Ndryshimet e kryera cënojnë klimën e besimit dhe janë antikushtetuese. Pavarësisht nga kjo, dita e votimit është caktuar tashmë, 25 prill, aty do jetë në një anë Edi Rama dhe në krahun tjetër opozita bashkuar e drejtuar nga Zoti Bash. Zoti Bumçi, nuk e di nëse na dëgjoni zoti Bumçi se po përpiqemi ti edhe ti u pyesim që mos jetë një fjalim ky. Sori vjen i dobët, prandaj. E kuptoj, e kuptoj. Një pyetje për ta bërë dialogun edhe më interesant. Ideja është që ju thoni që populli shqiptar do të votojë kundër qeverisë. Qeverisë së Ramës që ka pasur dy mandate pushtete në Shqipëri, ndërkohë që ndoshta është momenti të votojmë pro opozitës, por për çfarë arsyesh, për rotacion, por për çfarë arsyesh, dhe një nga arsyet është edhe përzgjedhja e kandidatëve për deputet, që është edhe le të themi pika më e dobët, ka qenë gjithmonë pika më e dobët për të dyja partitë. Kemi një proces filtrimi shumë më të thellë këtë herë. Cilat janë garancitë që listat e Partisë Demokratike do të jenë vërtet ato që populli do t'i votojë? Pra, do t'i ketë sy tek listat e Partisë Demokratike, tek ata deputet që do t'a përfaqësojnë, dhe nuk do t'jetë thjesht një vot kundër qeverisës aktuale? Atëherë, unë nuk thashë do jetë vetëm një vot kundër, por do jetë në radhë parë një vot kundër, sepse e keqja duhet ndëshkuar, e keqja duhet ndalur. Dhe ne nuk jemi në një situatë që krahasojmë njëri ofron taks 10%, 9%, tjetëri 15%, apo 23%. Këto janë të rëndësishme. Ne nuk duhet të harrojmë të keqen që qeverisja Edi Ramës i ka bërë vendit. Dhe vota kundër është thelpsore. Këto nuk duhet të harrojë asnjëri. E keqja duhet ndalur. Dhe duhet ndëshkuar me vot. Për ndryshe asnjë projekt i mirë nuk fillon. E dyta, Partia Demokratike ka një projekt, ka një projekt për një ngritje në ekonomisë, që përmend për biznesin e vogël, deri në 120 milion xhiro në vit të vjetra. Do paguar 0.5% të xhiros vjetore. Nuk do kesh taksat të tjera, lokale, kombëtare. Kjo do jetë vetmja taks unike. Pulla që ke bler taksën, ke paguar taksën, do vete xhami, i dyqanit apo i biznesit. Dhe asnjë tatimor nuk do hyjë në dyqanin tëndë. Do ndaloj kjo fushat që shkatron biznesin me gjoba që nuk e letë punon. Taksa e shesh 9% dhe bi 100 milion euro subvencione për bujqësinë shqiptare. Zoti na ka falë një klimë mrekullueshme. Prodhimi del një muaj për para Maqedonisë, vëndeve tjera të rajonit, Kosovës, Serbisë, por qëfar mungon, janë subvencionet. 7 herë më pak se Kosova, rreth mbi 10 herë më pak se Maqedonia. Si më të konkuroj fermeri shqiptar atërë? Kemi një paket të patit të ndarë me zëra, si pas të fushave, mbi 100 milion euro për bujqësin. Po përmend pra dy element, paketën fiskale dhe mbështetjen për bujqësin.
Pra ne kemi një ofertë, oferta do shpaloset në javë dhe muajt në vijim. Kjo pjesë që u shpalosa ka më shumë se 2 vjetë që është bërë publike nga Zoti Basha, paketa fiskale, dvim të lista. Nuk është e vërtet që Partia Demokratike ka pas probleme me... Ky është një përgjësim. Po, është Partia Demokratike... Kurti letë për të rënë, Zoti Bunqi? Partia Demokratike në listën e saj ka pasur për herë ekipin më të mirë të juristëve në vend. Dhe në listët më pashme dhe në ato që ka pasur që ka sot, t'ju përmend disa emra. Zoti Enkelet Alibej, Zoti Oret Bylybashi, Gazmend Bardhi, Çlirim Gjata, Ivi Kaso, Fred Rushaj, ju përmenda jurist që gëzojnë respektin e të gjithë juristëve në Shqipëri, kush i dëgjon, qoftë vetë majt, pranojnë që kanë përballë profesionistë të vërtetë të fushës. Pra janë në të njëjtën kohë profesionistë të njohur në fushën e tyre dhe politikanë. T'ju përmend ekonomistët, Zoti Flor Mima, Jorita Tabaku, Dorian Teliti, Selami Xhepa, e shumë të tjerë, Mateo Spaun, të gjithë këta janë pjesë e ekipit që formojnë programin ekonomik të Partisë Demokratike. Mjekët e njohur, t'ju përmend Tritan Sheun, Halim Kosovën, Gazben Spajin, doktor Koduzin. E qartë, zoti Bunqi. Shumë të tjerë, Mirela... Një pyetje, një kuriozitet i vogël, zoti Bunqi. Zoti Bunqi, ju lutem. Nuk i kam munduar ekipet Partisë Demokratike. Në fakt, kjo është shumë e rëndësishme, ne nuk prodhojmë një ekip nga e para, ne i kemi. Ky proces do ndihmojë në përzgjedhjen. Patjetër, është drejt. Do shtoj, por ekipi ekziston. Nuk e vuri njëri në diskutim, zoti Bunqi. Pyetja është tek qasja ndaj PPP-ve ose ky partneriteti i famshëm publik-privat, i cili është bërë jo vetëm privat, por edhe sekret në këto kohë pandemie. Dakord, ju i keni anatemuar dhe sulmuar dhe denoncuar për gjatë gjithë mandatit të dytë qeverisjes Rama tendrat dhe klasën e re të oligarkëve. Çështja është çfarë do të bëni me këto koncesione dhe a do të funksionojë, do të jetë mundur një anullim se e kemi parë që disa kontrata ndonjëherë thjesht nuk mund të anullohen. Po, vullneti Partisë Demokratike është treguar në radhë parë kur ka qenë vetë në qeveri, nuk do gjesh kontrata koncesionare që marrin lekët e buxhetit të shtetit. Të gjitha kontratat koncesion, shumica dërmuese, 99% e kontratave koncesionare ku ne kemi qenë qeveri, kanë qenë hidrocentralet, që nuk dhanë asnjë lek, jo është rëndësishme të përmbënd ndryshimin, që të kryojt besimit e si edhe e jonë. Kemi dhënë lumin, që e ka falë Zoti, për 25 vjetë, ka nërë 2 miliard euro investime në Shqipëri në një kohë krize ekonomike, kur ishte gjithë botën, bas vitit 2008. Po. Sot, më shumë se gjysë me energjisë elektrike në Shqipëri prodhohet nga hidrocentralet private. Për 25 vjetë, pra disa e kanë kaluar 8 vjetë, 10 vjetë, kthehen pasuri publike, si që është Fjerza, si që është Komani, si që është Vau Ideas. Shikoni qëfar e mire e madhe publike, qëfar pasuri e madhe, është kryuar nga koncesione të shëndechme. Asnjë lek i dhënë, 2 miliard euro investime. Dhe energjia kryuar. Vim të aktuale. Qëfar ka për Zoti Rama? Jep bugjetin e shtetit, jep bugjetin e shtetit lek. To kontrata janë denoncuar në mënyrë përveçme, to kontrata kanë probleme një pjesë e tyre në hartimin e kontratës, në operimin e saj, si që është check-up i shëndetësis, si që janë kontratat e incineratorve, pambarësisht nga kjo, do ketë një shqyrtim të çdo kontrate, kontratat të cilat përmbajnë pra këto probleme në operim dhe në kontrat, do anullohen njërë me një hershme. Të gjitha kontratat që sot marim bi 2.5 miliard euro të legve të qytetarve shqiptarë, të gjitha bashkë shkojnë në këto shifra maramense, se në kontratat që shtrinjë në 10
deri në 30 vjet, do anullohen. Patjetër këto do shikohen me kujdes që mos përballemi dhe nuk është rasti me gjyqjet që është përballur zoti Rama sepse mbyllja e Agron Channel e cila u bë parasysh politike për të friksuar median solli një gjop prej 110-130 milion euro, sa është pagesa që duhet bëj shteti shqiptar. Nuk bëhet fjalë për këtë rast. Zoti Bumçi. Bëhet fjalë për kontratat lidhura në mënyrë të parregullt dhe ato do anullohen për interes publik. Zoti Bumçi, gjatë periudhës së pandemisë e gjithë shoqëria, e gjithë biznesi është goditur rënd edhe ka pasur humbje të mëdha. Sigurisht në vendet të zhvilluara mbyllja e shoqëruar me paketa të ndihmës financiare, Shqipëria nuk e ka pasur këtë gjë. Maqedonia sapo dha të katërtën është lajmi i minutave të fundit për një paketë të katërt ndihme. Të katërt ndihme. Ndërkohë që shumë shtresa, sidomos ato që janë më të brishta, por dhe artistët për cilët ne do të flasim më pas, janë të goditur, nuk po e marrin dot veten ekonomikisht. A parashikohet në programin e Partisë Demokratike një ndihmë financiare ndaj këtyre shtresave të goditura rënd gjatë pandemisë në momentin kur ata do të vinë në pushtet? Dhe a do të kemi për herë të parë në botë artistë të djathtë këtë herë në Shqipëri? A do kemi për herë të parë çfarë, më falni? Artistë të djathtë. Artistë të djathtë. Po zakonisht kanë këtë vesin që janë të majtë përgjithsisht, liberal të majtë etj etj. Jo, nuk është e vërtetë. Ishte batutë zoti Bushi. Në Shqipëri, për shkak të diktaturës, do shikoni që ka një listë shumë gjatë shkrimtarësh, artistësh njohur që kanë kandiduar për Partinë Demokratike, që kanë mbështetur në vitet më të vështira në opozitë. Kanë qenë protestat tona. Dikush që del në protestë në një vend si Shqipëria që humb shumë rrogën, vendin e punës, mungesën e projekteve, e tregon më së miri bindjen e tij. Po të vitë pyetja për pandeminë. Po. Kemi dy keq menaxhime. Menaxhimin në aspektin shëndetësor, vendi i fundit për testime, mbas 4 muajsh pandemi, spitalet kthehen në burimin më të madh të infeksionit, një gjendje tërësisht jashtë kontrollit, dhe në anën tjetër, paketa më anemike, më e dobët, në mbështetjet biznesit, vendi i fundit mbas Kosovës, një shtet me mundësi shumë të pakta se ne, shteti ri me shumë halle, në mbështetjet biznesit, çfarë ka sjell këtë krizë që ju e përmendët, mbyllje të dyqaneve dhe dëshirë për largim masiv. Partia Demokratike, përveç paketës së përgjithshme që unë përmenda, ka paraqitur, po kjo është një paketë e cila duhet të përshtatet gjendjes, nuk mund të jetë po e njëjta e vitit kaluar kur ishte tërmeti dhe këtë vit pandemia, një paketë specifike që përjashton nga taksat lokale dhe kombëtare dhe të arritë të paktën nivelin më të lartë rajonal të mbështetjes për biznesin i cili është dëmtuar rënë nga pandemia. Pra, përjashtim taksash dhe mbështetje direkte për biznesin e goditur në zonat e tërmetit, qarkun e Durrësit, të Lezhës, Tiranës, po dhe zonat tjera që janë goditur, dhe pastaj paketën për pandemin, pagesën e rrogave, punëtorëve të cilët nuk i morën, dhe mbështetit prak, po kjo duhet të jetë një paket e gjallë që nuk mbetet statike, jo vetëm oferta që ne bëm, por një ofertë që merr parasysh gjendjen ku gjendet sot dhe në vijim vitin tjetër, 7 muaj nga sot në ndajnë pra zgjedhjet dhe ndryshimi që pret çdo qytetar shqiptar. Paketa duhet të jetë pra aktuale dhe të nxjerrë vendin nga ky depresion i rënd që e ka futur qeverisja e mbrapsë se nuk është pandemia. Po të ishte vetëm pandemia, mund të quhej keq menaxhim i një krize botërore. Shqipëria është një krizë të rënd prej 7 vitesh. Qeverisja më e paaft,
Më thoni kush është ekipi ekonomik i kësaj qeverie? Nuk ka emra. Edi Rama, kryeministri më i pashkolluar, më i paaft, me një ekip që ne sot nuk dimë emrat e ministrave. Nuk ka këshilltar ekonomik qeverisja Rama. Nuk ka ekonomist në përbërje, nuk ka një emrat njërë, edhe pse të majtës nuk i ka munguar. E qartë. Zoti Male, për shembull, ti përmend Zoti Male. Nëse tani është një tani është një aset i opozitës bashkuar Zoti Male, kam përshtypjen. Po. Absolutisht dhe është i mirëpritur me partinë agrare të Zotit Duka, po. Sigurisht. Ndërkohë në kampin opozitar jeni ende të qartë për çështën e koalicioneve që duket se do të jetë teknikaliteti i fundit, a janë ato të përjashtuara tani më? Ne jemi shumë qartë për çështën e koalicioneve që do të thotë. Opozita është e bashkuar. Ka kaluar teste konkrete. Djegjen e mandateve. Protestat 5 mujore. Mos futje në zgjedhjen lokale. Dhe ofertat shumë bujare të Zotit Rama, si njërit krah dhe tjetrit dhe partive tjera në opozitë. E kuptoj. Dakor. Opozita sot është e bashkuar. Lidhje me koalicionit ju keni drejt, po përpiqet që të dëmtojë sa më shumë opozitën dhe qytetarët që do votojnë për të. Ky është një teknikalitet, aspekt teknik shumë i rëndësishëm, por kur nis nga një vullnet i bashkuar, zgjidhje teknike do gjejmë. E kuptoj. Për radhë parë, do bëjmë gjithçka që t'ia bëjmë pamundur këtë ndryshim Zotit Rama, duke përfshirë Odirin dhe partnerët ndërkombëtar, por dhe aksionin ton këtu. Në rast se ky ndryshim do ndodh, ne do gjejmë mënyrën që të maksimalizojmë votën e qytetarëve shqiptarë. Një gjë është e qartë, me 25 prill është fundi i kësaj qeverie të mbrapsht. I një qeverie që nuk e ka parë Shqipëria që nga rrëzimi i komunizmit. E paaft, e dhunshme, nuk respekton drejtat themelore, e ka rënuar të vend si askush tjetër. E kuptoj. Zoti Bumçi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj në këtë mëngjes. Shumë faleminderit dhe kërkoj ndjesë për linjën që nuk ju përgjigja më dot pyetje më parë. Ka një dobësi zëri që vjen, por shpresoj herën tjetër. Ndjesë për këtë. Ditën e mbar, zoti Bumçi. Ditën e mbar.